Banka e Shqipëris ka njoftuar heqen nga qarkullimi të disa kartmonedave të vjetra. Në një reagim në faqen zyrtare, banka ka njoftuar se afati i fundit i këmbimit të këtyre kartmonedave pa kurs ligjor është deri më 31 dhjetor 2023, pran çdo sporteli të bankave të nivelit të dytë. Prerjet që nuk do të jenë më në përdorim janë 100 lek me imazhin e luftëtarit kombëtar dhe me imazhin e Fanolit, 200 lek me imazhin e Ismail Qemalit, 500 lek me imazhin e vajzës me lule dielli dhe imazhin e Naim Prashrit, dhe prerja 1000 lek emitimi viteve 1992, 94, 95 dhe 96 me imazhin e Skënderbeut. Dhe jam këtu në studio me ekonomistën, ekspertën e ekonomisë, Romina Radonshiqi, mirë se erdhe në studio me mua. Mersi. Dhe ku ka më bukur se sa diskutojmë për lekët, apo jo, Romina? Pa, sidomos tani në fund viti. Dhe tani në fund viti tamam që parat në duen më shumë se kur, sepse gjithmonë mendojmë edhe të bëjmë disa dhurata. Dhe duket sikur këto kartmoneda, duke i shkëmbyer, duket sikur janë para falas, apo jo? Shumë e vërtet, sepse Banka e Shqipërisë pra së fundmi ka vendosur një afat deri në 31 dhjetor, për të gjithë ato që kanë kartë moneda të tilla, që dikur nuk mund të shkoni në një market apo në një dyqan të blenin produktet apo ushqimet që ato dëshironin, tani Banka e Shqipërisë ka dhënë një mundësi të gjithë qytetarët që kanë kartë moneda të tilla, pra 100 prerje kartë monedash, 100 lekshe, 200 lekshe, si që thadhë në kronik, 500 lekshe dhe 1000 lekshe, ato mund të shkojnë në bankat e nivelit të dytë, pra në bankat tregtare, aty ku çdo individ, pra në qytetarët bëjmë transakcione, dhe mund të këmbejnë pa kurs ligjor, që do thotë thjesht i këmbejnë. Dhe i këmbejmë në raportin 1 me 1? 1 me 1, po. Do më thë 1.000 lekshi vjetër, do të thotë konvertohet në 1.000 lekshi të vjetër, si që përdorim sot, apo jo? Dhe atëherë, ne do të kemi para, më shumë para për të shpenzuar. Kjo është një vendim shumë racional i Bankës Shqipërisë, pasi ka shumë individ cilët kanë prerje të tilla, që nuk kam pas mundësi ti konvertoni, dhe të një është mundësia për t'i konvertuar, dhe për, ose për t'i kursyur nëse janë sasi të mëdha parash, ose për t'i shpenzuar aty ku duhet. Faktikisht, unë e mbaj mend para shumë pak vite ka, kur doli nga qarkullimi pikërisht ky 200 lekësh i ri, le ta themi aty. Pa. Dhe duke sikur erdhi në një mënyrë të papritur dhe shumë të shpejt, dhe vërtet mua personalisht më mbetën aso kohë, dhe nuk e di që bëra i hodha, nuk e mbaj më do me thënë se që bëra me ato, por me një herë i nxorëm nga qarkullimi. Shumë vërtet, nga që ato dolën nga qarkullimi pa një informacion të gjerë. Pa një informacion të zjeruar, dhe shumë vetë angelën në befasi, si thuash. Dhe nëse flasim për një moshë të re, ku ne shpesherë dhe nuk presim pra vendimet të tjera, ne ndoshta edhe mund t'i kemi hedhur, ose pjesa më e madhe mund t'i kenë koleksionuar, grumbulluar. Megjithatë, prindit tan janë më fanatik dhe ato mund t'i kenë ruajtur thua. Mund t'i kenë ruajtur sepse brezi pak më i vjetër. Që janë po, më i vjetër dhe janë të prirur më tepër tek pjesa e kursimit dhe ndoshta edhe për shkak moshës që kanë, dinë dhe që Banka e Shqipërisë nxjerr dhe vendime të tilla. Ndërkohë që duke qenë se mosha e re nuk është se ka dhe shumë informacion ose edukim financiar, le të themi mund edhe ti ketë hedhur. Ka shumë persona që i mbajnë parat në shtëpi të pa deklaruara. Po, në vërtet. Dhe ato janë të lirë ta bëjnë këtë gjë? Po, po, patjetër. Ato janë më tepër të lirë, sepse këto para më tepër janë në shtëpit e individve, pra në shtëpit e familjeve shqiptare, dhe nuk ndodhen në bankë, sepse nëse do ishin në bankë, ato do ishin konvertuar automatikisht, shtu që parat që mund t'je në gjëndje në shtëpit e shqiptarve, tashmë mund t'i konvertojnë një me një dhe mund të edhe t'i depozitojnë në bankë, si që tash dhe më parë, nëse janë shumë të mëdha, sepse mund t'ket individ të cilat mund t'i kenë ruajtur, mund t'jenë, kënë qënë dhe emigrantë, nuk e kanë marrë si informacion, dhe ato para kanë betur poshtu. Po, dhe pa tjetër që për emigrantë ndoshta do vlenë të më shumë. Po, deri kur është afati? Afati është deri në fund të dhjetori. Në fund të dhjetori, do më thënë edhe pak ditë? Dhe pak ditë. Po shumë e letë për ta bërë, sepse mund të shkosh në çdo bankë në nivelin 2 dhe mund ta konvertosh. Kështu që nuk është se është vendosur një bankë, por në të gjitha bankat. Po bankat vetë, pasi i marrin dhe i grumbullojnë këto para, të cilat janë jashtë funksionit të tregut. Po, si veprojnë me to?
Bankat e nivelit 2 më pas komunikojnë me bankën qendrore, cila ka vendosur dhe vendimin për ta ekzekutuar këtë vendim bankat e nivelit të 2 dhe më pas bankat e nivelit 2 janë të lirshme sepse këtë gjë ja kalojnë si detyrë pra bankës qendrore. Është një grumbullim që kalon pastaj tek banka kombëtare e Shqipërisë. Por po them në aspekt tjetër, domethënë me këto para çfarë ndodh? Besoj që Banka e Shqipërisë duke si një humbje kështu në thonjza ta quajmë. Ndoshta edhe e tillë mund normalisht nëse kalon në një sens tjetër, pra një sens ekonomik, duket si në një humbje. Por që në të vërtetë Banka e Shqipërisë është gjithmonë pranë politikave monetare për të ndihmuar qytetarët e Shqipërisë, kështu që dhe në një vendim të tillë ka le të themi fokus qytetarët. Në sa ko banka e kryen ose nxjerr vendimet të tilla? Në sa fakt, vite bëhet kjo? Në 2013, në vitin 2013 ka pas një vendim për zgjatjen e afatit dhe po ta shohim nga 2013 deri në 2023 janë afro 10 vite që ka dalë ky vendim sërish. Por që duhet ekzekutuar brenda muaj sepse më pas nuk ka vlefshmëri. Do me thënë, ata që i shpëtojnë këtë radhë, këti lajmin, të cilët nuk e mësojnë këtë lajmë, do të thotë që i humbasin për jetë këto para? Po, i humbasin për jetë, ndaj duhet të shikojmë më shumë median dhe informacione, sepse media, le themi, është një nga burimet më të ndajet informacionit të qytetarëve, po jo vetëm qytetarë, po të gjithë ekspertët, të gjithë profesionet, le themi, informacionet e pare marrin nga media, dhe nëse ndjekin lajmet, nëse ndjekin emisionet të tilla si emisioni juaj, atëherë e kanë shumë të lehtë për të mos humbur para. Për mos të humbur. Një koleksionist, sa mund ta blej një 2000 lekshe zëm të vjetër ose një 5000 lekshe të vjetër? Në fakt koleksionistët janë persona që kanë pasion të marrin para të vjetra, kështu që nuk bëhet më, nuk mund të themi dot konvertim mund të jetë 1-1 për to. Do shta me, për to mund tjetë me një vlerë më të madhe, por në këtë moment që kemi këtë vendimin dhe konvertimin mund të marrë një. Jo, për te këti vendimi, do me thëmë flasim për koleksionistët. Ka shumë koleksionist që i marrë me një çmim shumë herë më të lartë se çka pas vlerën moneda e vërtet, po, sepse normalisht ato kanë një tjetër objektiv. Jam kurioze të di për shembull ai një lekshi i periudhës komunizmit, një lekshë sa mund ta ketë vlerën sot? Sa mund të ndihet? Tani kjo është kërkesë ofertë. Nëse nuk ka shumë individ që pra e kanë këtë një lekshin, i bie që vlera saj mund të rritet. Mund të rritet shumë sepse koha e ka bërë që të gjendet më me vështirësi. Shumë e vërtet. Ndërkohë që nëse ka shumë individ që e kanë, atëherë oferta e madhe do uli dhe kërkesën ose çmimin. Sa mund të shkojë afërsisht? Nuk e di, ndoshta një lekshë mund të shkojë edhe 20000 lekë të vjetra, sepse varet. Varet se sa e nevojshme është për këtë koleksionist për ta pasur këtë një lekshin. E kuptoj që mund ta blej edhe 20000 lekë. 20000 lekë. Pastaj më fal, varet edhe kujt ja blen. Nëse ja blen një individi që vërtet e sheh si parënci, sepse ne në kulturën tonë shqiptarët nuk është se kanë shumë, domethënë këtë pjesën e koleksionit ose gjërave të vjetra, nuk japim një vlerë po shumë të madhe. Ndoshta për të, ndoshta edhe mund ta fal, thotë vetëm merr se nuk kam ku ta çoj. E kuptoj. Por nga ana tjetër mund të themi që këto parat që dalin nga qarkullimi, deri kur mund ta kenë, si thua, atë riciklimin e tyre? Sa kohë duhet ricikluar paraja? Sa vite duhet kalojnë? E varet nga vendimet e Bankës Shqipërisë. Banka e Shqipërisë merr vendime kur emeton para sipas gjendjes së tregut. Për shembull, në momentin kur shikon që kemi vështirësi ekonomike, atëherë Banka e Shqipërisë hedh para në qarkullim me qëllim që ekonomia të rifuqizohet. Kështu që çdo gjë varet edhe nga ciklet ekonomike apo varet nga gjendja ekonomike e një vendi. Në fakt 100000 lekësh sot, i cili ka dalë vonë, shumë vonë. Po, shumë vonë. Sa kohë mund ta ketë jetë gjatësinë? Ndoshta një kartë monedhe të tillë mund ta ketë jetë gjatësinë ndoshta edhe 10 vite, varet nëse do zëvendësohet me një kartë monedhe tjetër ose nëse do dalë për shembull 200000 lekëshi apo 300000 lekëshi. Megjithatë, nëse marrim rastin e kartë monedhës euro, bëmi paralelizëm me 500 euro-shin, atëherë shumë vende të eurozonës me kartë monedhën 500 nuk kanë shumë dëshirë të kenë kartë monedha 500 euro-shë sepse pretendojnë që është një kartë monedhë që është ban shumë vlerë,
mund të ndikojnë pastrimin e parave, normalisht. Do vi momenti që do kemi një kartë monedhë 500.000 lekshe, si një 500 euro, baraz? Nuk ma mërë mëndja duke qenë se edhe ekonomia jo është një ekonomi e vogël, atëherë i bie që me pagën mesatare i bie që vetëm një kartë monedhë të marrësh në dorë. Kështu që për momentin, me mënyrën se si është strukturuar ekonomia jonë, nuk është ka nevojë për një kartë monedhë të tillë, me kaq vlerë të madhe. Po paratë që janë të grisura, pyetja e fundit sepse dolën dhe titrat. Paratë ato çfarë ndodh? Me paratë që janë të grisura apo të dëmtuara, atëherë ose nëse janë shumë të dëmtuara, mund të shkojmë në bankë dhe ti konvertojmë me anë të një kursi të caktuar. Po me anë të kursit të caktuar. Kjo ndodhë edhe me parat e monedave tjere, ku shkëm në një vënd të bashkimit Europian, sepse nëse i qëmë në bank, ato janë quen parat të dëmtuar, edhe normalisht ne do paguajmë atë dëmit për të... E kuptoj. Mirë, të falenderoj shumë, që ishte në studio me mua. Mirë të dashur, kjo ishte dhe pazitja për ju sot, bashkë do të shihemi sërish nesër, deri atër, miru pafshim.